Luiz Eli, kryetar bashkie në Shkodër, ja synimi i tij për jetën. Pa diskutim, mund të themi se Luiz Eli është fenomeni më i ndjekur dhe më i pëlqyer, por pa diskutim ai nuk e di ende se çfarë populariteti të madh ka jashtë dhe këtë gjë e ka treguar jo vetëm për sa i përket bisedave dhe të qeshurat me banorët, por me historitë e tij të treguara, jo vetëm që ai nuk është bërë një personazh negativ, por është bërë personazhi më i pëlqyer, më i ndjekur, më i komentuar dhe të gjithë ja urojnë fitoren e Big Brother VIP Albania. Me kaq popularitet, me kaq pëlqyeshmëri sa Luizi ka, jo vetëm që mund fitoj kandidaturën për të qenë jo vetëm kryetar bashkie, por edhe kryeministri i Shqipërisë, sepse të gjithë e duan atë. Por për cilën parti do të kandidoj? Ajo dihet tashmë.